Struktura e Partisë së Berishës janë mobilizuar përmes mesazheve për çdo anëtar që shkojnë të protestojnë tek rrugica e Spakut. Meshi Berisha shkoi për herë të parë në jetën e tij të dëshmoi paradrejtësisë. Urdhri ka anën e tij pozitive dhe nuk duhet parë vetëm si këshillok i Berishës ndaj Spak. Një grumbullim para Spakut i heq emocionet Berishës dhe ai krijon siguri që po shkon në mitingun e radhës dhe njerëzit po i presin aty. Do zbres nga makina, do t'i përshëndes ata pas të do t'i brenda. Ata do presin jashtë me shpresën që do dal pas 10 minutash, por ai do të vënojë dhe ata do të presin mes të ftohtit. Berisha nga aty brenda do sqaroj gjithë firmat që ka hedhur që vajzë e ti të bëhet me 19 kulla, dhe sa herë të jap shpjegime, do të ndihet i sigurt se ata jashtë do t'i marrin hakun Spakut, që i kërkon atij llogari për pronat e vajzës fituar me firmën e tij. Por vendimi ka dhe anën e tij negative, te rrugica e Salës nuk është keq. Rrugica është e ngushtë dhe ata zën gjithsej 20 metra, ku teorikisht mund të ngjeshen 30 deri në 40 vet, po të shtosh edhe faktin që ata mblidhen kur errësohet. Është mirë se nuk bie në sy që janë pak. Aty dhe fjalimet janë më të lehta për të mbajtur se Berishas në Taraz, dhe nuk i dëgjon mirë çfarë thon, kështu që nuk kanë emocione. Te rrugica e Spakut është probleme. Sheshi është më i gjerë, është paraditë dhe duken se vet janë. Mbi të gjitha dhe fjalime mund të dëgjohen nga më shumë vet dhe mund t'i hapen më shumë të lashe Berishës se sa ta ndihmojnë. Aq më tepër që ata mendojnë se ai do hyjë do dal. Ai mund të rri disa ora dy brenda dhe atyre do duhet të presin e të ftohtë, ndryshe quhet dezertim, duke marrë parasysh moshën e gjysmës së tyre. Kjo mund të përbëjë një rrezik për shëndetin fizik të tyre se nga shëndeti mendor. Duket se nuk do të kenë më të papritura, por edhe ta presësh atë derisa të dalë në një stres më vete. Sa ai kur do dal në mbaj fjalinë do t'rregoj se i akuzoi prokurorët e Spakut si të korruptuar, si grup kriminal, si shërbëtor të Tiranës, Sorosi Davutiçit, dhe ata do duhet të jenë aty do e mos. Një zgjidhje mund të jetë ta bëjnë me turne një palë të përcjellë dhe pastaj të ndrohen me një palë tjetër. Por edhe kjo është e vështirë, pasi Altin Dumani mund të sabotoj planet duke mbajtur gjatë. Për gjithë këto dilashe do ishte më mirë të prisin tek rrugica e Salës. Aty është më e sigurt se nuk i hap kamera të gjithë me fytyra dhe nuk bie në sy ku sa janë. Në fund të fundit mezi arritën të ndërtojnë emrin rrugës nga rrugica e Salës, siç e thon megallat të rinj të klubeve, tek rrugica e Shpresës. Tani me këtë tabel rrugica e Shpresës nuk e merrni dot me vetë ta vini para Spakut, se vetmja shpresë që vjen nga Spaku është arrestimi i Berishës, por kjo është merr për atë e shpresën për armikun. Ndaj është mirë të mos lëvizni nga rrugica e Shpresës, tek rrugica e Spakut nuk ka kaq shpresë për ta, se ndoshta më vonë duhet të shkoni edhe tek rrugica e Burgut dhe aty do t'u dalë, tepër kjo tabela rrugica e Shpresës.